without borders janë lidhit media në studiu në Manal, edhe vitja me institut janë atë por në Balkan për demokraci elektorale. Këta numra, të mëllon, këta mujnë me hedhë hi syve të nditën e godë, veçtëtorë së një bindin ndryshe, se i kanë provu, edhe halo e kanë të frekshëm atë shijen e keqet qeverisjeve, ku që të njëtit i kanë villat, kanë i milionero. Këtë kanë villa, këtë kanë bërë shpia, këtë e jetu një farjetë luksuze, një farjetë milionerave, po. Që nuk mënësh, jo... Në menun, pjesën e satire së të në kone, po, në kështë të sotë e mshelë emision, në kështë duim politikë, dimal. Për një me, po, pa, po në të nditën, fukarohë se pasë me dvjetë, ashtë tim politikë, ujim... Së të pasunan, jo, politika po, së të pasunan. Edhe të ju do ishim pasunu, edhe do të dekuj qyrë... Nuk të pasunan. Deklarimit pasuris para 2 vjetë, 3 vjetë... Nuk të pasunan politika. A i që mërë si përësi shërbim politikë në si mision të shërbimit. Qërë, jo, a më i thojnë, a të që dojnë të edhe në public service, shërbim publiko. Por, ti e shërbim të publikut. Unë jam i nderum edhe krenuhëm mërë pogën që ma jep kuvendi. Por nuk e marrë... Përshka se jam i privilegjum. A më qëtë pogë të vishë milionë në të suniban, se së më nëshmi bo. E, po dikur shkush bo. A dikur bosh? Edhe a ne, edhe a ne. E, a dikur bosh. Edhe pozitë do përsi, për deklarimi pasuris, ko zhaj shushtu do vila, të përshmi amarikon do. E pa vërtit. Ti mali, po, shpi deklarimi pasuris. Qëre, po, me ble ka 50 euro orin, me shqit ka 5.000 dhe i ban. Shtetit ja blin 5, dhe i tjeshet 5.000. Edhe këta, edhe do ministra... Gjema një. Gjema një. Si tishtu ka së shkëshin zbimet, së me përmenama. Ja me përmenin se unë jam i gatshëm. Edhe të tëre ministrat. Pa i pe. O jo, përbesë në shkëshin. A i pe deklarimin e pasuris. Heq. A si pe deklarimin e pasuris. Hingë qëre, hingë qëre. Unë hingë qëre, visur në gjinë nga me. Po du më ndalë, të si është e tjetër që shumë merë. Veq e ki me obligim me thimë sëllë ministrin në sjukarit nga veç pak. Veç pak, jo, që tash, që që. Dhe vendosë e korganet e vetë, asë ju përshkore të e për pasunia dhe s'kërë që e tem, e pora, dhe të me thirë... Dhe presidenti me thirë që të, e dyta, biroja për konfiskimin e pasurisë, për qëtë puna. Shumë kesë që shnojë, jemi kretë prosaj, nuk është që shnojë. Për të këja, edhe gjukota kushtë të dhështë apsu të gjukota kushtë të dhështë si nuk jem vendi për biroja për pasurisë. Që bu një vjetë. Që ja fati kohërë është sashtë sashtë. Dimal, po këthemi të qështja e pranimit, sukses jashtëzakon shumë kalimi i votave në Këshillin Evropës, po. Pranimin e Kosovës, jemi maj tashmo shumë dhe pak kohë kamet, deri të votimi final, edhe kalimi i një sukses jashtëzakon shumë. Kur këni apliku për këtë pjesë e balabas ministrën Gërvala, pa të pas shumë akuza, kur e bon publike tëne, jo aplikoj pa koordinim, jo anena, po e pa më në fond, pozit dhe opozit, kem bashka tje. Kjo është shumë okej. Po flitet, edhe aty të flit, që i kanë qitë kush që është në asacionit, që i ke kërkes e Francës, edhe Italisë për ropor si pikë, të rëzita ne i më përshdim për vlitët që është kusht para votimit, është kusht implementimi në sancionit, si shkëmbim i votës e shteteve të kuintit, e konkretisht e Europës e zonë, kretë atyunës që në bandë dritën jeshile a ditë në kshelë. A do të implementoni sancionin për para votimit e kshilët e Europës, apo do të atërgoni në zikot kushtetus? Kjo është pyetja që sot blonanena. Më në disë që fërë nuk e ki problem me folë për të tema,